Të uroj fitore zoti Rama, më serioz. Secili tregon veten e vet në shumë mënyra, ti trego veten tënde. Ti shikoj që ke disa punë aty në bashki, unë punët në bashki i kam mbyllur në 2011-ën, e dashur Rozeta, nuk jam kryetar i Bashkisë Tiranës. Dhe shumë punë të qeverisë thjesht kanë emrin e nuk punojnë asnjë ditë, këto që hanë në kurriz shtetit dhe popullit, të tjera të bufi kënetës, unë i katili të fjalë banale. Dëgjo, lëri mënjanë, unë nuk lë mënjanë asgjë, të gjitha këto janë pjesë e të njëjtës gjë. Dhe nëse unë flas për bufin e kënetës dhe do vazhdoj të flas patjetër deri në 9 maj, që është dhe dita e Europës, ku është dhe finishi i kësaj fushate elektorale, flas që i bie pragu të dëgjoj dera, se po t'i biesh asaj dere, nuk hapet. Flas për derën e shumë kujt që i verbuar, i shurdhuar, vazhdon dhe nuk sheh dhe nuk dëgjon që nuk ka një lider. Nuk ka një lider.